Por herë të dytë, nxënësit e shkollës ndërmjeta në Bushat kanë pezulluar mësimin, shkak është bërë mosdhënia bursave, ndonse u premtua zgjidhje brenda pak ditësh. Nxënësit të mbështetur edhe nga bordi rinor kanë qëndruar përpara dyerve të shkollës, teksa kërkojnë që shteti t'u akordojë parat që u takojnë. Ne kemi ankuar në bashki, në komunë, ne na kanë larguar për shkak që shkolla thotë keni vanuar letrat. Letrat thonë këta i kena qu në bashkijen, në komunë, dhe sarë në gjanë janë hapë, ne së marrim lekë, ne kena shku në bankë, kemi marrë përgjigje negative. Edhe procesim se mërë nuk batë fjalë mu vazhdu deri sa të marrim një zgjidhje për këtë ankim. Kemi vendosur të ngrejmë zërin e të rinjve, të bashkohemi për të kërkuar të drejta që të rinj duhet të gëzojnë. Jemi sot këtu sepse ndërgjegjësohemi me shqetësimin e nxënësve të shkollës ndërmjeta Bushat, konkretisht për mungesën e kalimit të fondit të bursave të nxënësve. Mësuam se fondi i këtyre bursave është miratuar, megjithatë nxënësit nuk kanë marrë akoma shumën. Procesi mësimor është bojkotuar dhe nuk shohim se institucioni përgjegjës, kushdo qoftë, të jetë vënë në lëvizje. Ndaj jemi këtu për t'ju thënë se me pushtetin që na atribuohet si përfaqësie të rinjve, në mbështetje edhe të shoqatës intelektuale të rinj shpresë, do të ndjekim hap pas hapi dhe do ju mbështesim deri në fund. Më herë drejtori i shkollës bëri me dije se kjo ka ardhur si shkak i një mos rakordimi, por nxjerrja e tyre është çështje ditësh. Teksa ka kaluar edhe një javë, asnjë lek nuk është dhënë për nxënësit e kësaj shkolle. Ata penalizohen pasi vijnë të gjithë nga zonat e Veriut drejt kësaj shkolle. Protesta e rradhës së tyre do të jetë përpara bashkisë Vaudejës, aty ku nxënësit do të vinë të kërkojnë të drejtat e tyre. Në rast të kundërt, dy javë të mbetura të vitit shkollor nuk do të zhvillohen.